Piontkowski University of Applied Sciences in Poland, College of Applied Psychology, Czech Republic, Alexander Moisiu University of Durrës. This is reflected in the overwhelming response we received with 195 scientific contributions submitted from researchers around the world. We are alongside our university, we are deeply honored to collaborate for this conference with Daugavpils University, Latvia, Shanghai International Studies University of Germany is an expert in economics, he is at the Thomas Christiansen University of Salento, Italy. Welcome. Professor Sorina Mihaela Balan Dimitrie Cantemir, University of Târgu Mureș, Romania. Welcome, Sorina. Grateful for your willingness to share your knowledge, experience, and vision with our academic community. On behalf of the organizing committee, I'd like to express my sincere Vajta 10 sekonda. Po. Chair in Sustainability and Corporate Social Sciences, Business School of Fribourg. To all our partners, thank you for your trust, collaboration, and commitment to academic I Universitetit të Piemontes, profesor Melchior Brici, e nderuar rektor i Universitetit të Târgu Mureș, profesor Ramona, të nderuar for our institution journey and give you a brief glimpse into the academic side of our home, I invite you all to look towards the screen for a short university overview video prepared shkencor në shërbim të zhvillimit të qëndrueshëm. Kjo konferencë është dëshmi e qartë e asaj që universiteti duhet dhe të ndryshme në një forum të përbashkët nuk është thjesht një organizëm akademik, por një domosdoshmëri shkencore dhe shoqërore. Kjo konferencë mbledh së bashku akademik, studiues, jonë një zhvillim dhe mundësi të vetëm një rritje ekonomike, por duhet të vlerësohet dhe për ndikim në mjedis, në mirëqenie sociale, në barazimin e mundësive, në ruajtjen e trashëgimisë, në cilësinë ndërdisiplinore. Tema e kësaj konference, shkenca dhe inovacioni për zhvillim të qëndrueshëm, është veçanërisht aktuale dhe domethënëse, sepse